Pas 2 ditë qirash të rëmbyeshëm që nxorën nga shtrati dhe lumin Danub, Serbia dhe Bosnia Hercegovina janë prekur nga përmbytjet, qytetet më të goditura janë ato në jug perëndim Serbisë dhe lindjet Bosnjës. Në Beograd janë mbyllur shkollat si rezultat i përmbytjeve, ndërsa në 20 fshatra në kufi me Bosnjën është shpallur gjendje e jashtëzakonshme. Në këto zona janë shënuar edhe 3 viktima. Autoritetet kanë angazhuar mbi 400 zjarfikës dhe 100 pjesëtar të gjendarmerisë për të evakuar banorët nga këto fshatra. Deri më tani janë larguar mbi 500 vet. Situatë kritike mbetet edhe në Bosnjë, qindra shtëpi përgjatë gjithë vijës së lumit Milanska, që kalon dhe në Sarajev, kanë mbetur të izoluara. Ndërkohë në kryeqytet, 3500 shtëpi kanë mbetur pa energji elektrike. Autoritetet thanë se punojësit e shërbimeve emergjente po shpërndajnë ushqim dhe ilaçe për personat që kanë mbetur të bllokuar në shtëpi.